Afrimi i sti në së verës dhe ditët e ngrohta me diell bëjnë që briqet e Adriatikut të jenë ideale për pushime për këto. Groja e modit bën që oferta turistike nga viti në vit të nisë më herët në qytetin bregdetar. Bashkia ka quajtur si kryeqytetin e turizmit Durrësin dhe shprehet se janë marrë të gjitha masat që gjithçka të jetë gati për të pasur një sezon veror të suksesshëm. Me këto pamje dhe me një deklarat e ka nisur mëngjesin e sotëm kryebashkiakja e Durrësit Emiriana Cako, e cila ka publikuar në rrjetet sociale momente nga punimet në vijën bregdetare. Cako thotë se përveç pastrimit të përditshëm të qytetit dhe të gjithë vijës bregdetare, po punohet për plugimin dhe dezinfektimin e rërës. Të gjithë bashkë për Durrësin turistik, thotë Cako në deklaratën e saj.